Drejtoria e bujqësisë në kuadër të fush mbulue e shmërisë ka pasur edhe sektorin e pyltarisë, por tashmë nga një vendim i qeverisë kompetenca do t'i kalojnë atyre e nuk do të mbesi në komunë. Drejtori i bujqësisë Burim Bajrami ka bërë të ditur se qeveria përmes ligjit për mbrojtjen e menaxhimin e pyjeve ka kërkuar bartje të përgjegjësive tek agjencia e pyjeve. Normalisht ne kemi qenë para një akti të kryer për shkak të vendimit që ka marrë Qeveria e Republikës Kosovës përmes ligjit pyjeve që kompetencat për menaxhimin dhe ruajtjen e pyjeve të kalojnë nga niveli lokal në nivelin qendror dhe kryetari ka nënshkruar memorandumin e mirëkuptimit ndaj të cilit kemi qenë të obliguar ne si drejtori e bujqësisë që i gjithë stafi i pylltarisë duke përfshirë shefin e zyrës, teknik, rojt e pyllit, por dhe inventorin në të cilin ata kanë punu dhe kanë shfrytzu, të kalojnë pran agjensionit e pyjeve të Kosovës dhe normalisht edhe aktiviteti i tyre, si që janë mbrojtja e pyjeve apo punë të ndryshme që kanë pas obligim, edhe rojt e pyjeve edhe stafi i përcjellës, të kalojnë me agjensionin e pyltarisë e Kosovës dhe ne për momentin nuk e kemi asnjë kompetencë, asnjë ruajtjen e pyllit, asnjë menaxhimin e resurseve pyjore të cilat gjenden brenda territorit të komunës sonë. Normalisht që ne kemi shpenzu energji të jashtëzakonshme dhe kemi treguar rezultate gjatë kohës sa ne kemi menaxhu me këtë sektor. Qeveria ka po të arsyeshme që ata të marrin kompetencat edhe të ruajtje, sepse menaxhimin e kanë pasur si kompetencë, dhe ne normalisht e kemi pranuar si tillë dhe ata vazhdojnë të funksionojnë si agjencioni pyjet të Kosovës në kuadër të Ministrisë Bujqësisë, Pyllëtarisë dhe Zhvillimit Rural. Tutje Bajrami ka thënë se drejtoria ka qenë angazhuar për të mbrojtur pyjet, ndërsa nga tani çdo kërkesa ankese qytetarve duhet të drejtohet tek agjencia përgjegjëse. Normalisht përderisa kemi zhvilluar aktivitete dhe shumica e kohës dhe energjisë që ne kemi shpenzuar e kemi orientuar në mbrojtje të pyjeve, dhe është një mungesë, normal që është mungesë sepse qëllimi jonë ka qenë në mbrojtja e pyjeve nga dëmtues të ndryshëm ilegal dhe tani më kjo kompetencë ka kaluar në agjencionin e pyllëtarisë dhe ne jemi pa asnjë kompetencë në mbrojtjet e pyjeve. Normal që ankesat cilat vinë nga ana qytetarëve për prerje të vazhdueshme të pyjeve nga prerësit ilegal do të adresohen të agjencioni pyjor i Kosovës sepse ne tashmë nuk kemi as zyre të pyltarisë, po as staf menaxhues me cilën do të mund të funksiononin ne si drejtori e bujqësisë. Zyra e pyjeve ka kaluar në kodër të agjencionit dhe agjencioni është përgjegjës për mbrojtje dhe menaxhim të pyjeve. Gjitha kërkesat, gjitha nevojat që kanë pasur qytetarët deri më tani dhe të cilat janë trajtuar nga ona e zyrës së pyjeve dhe nga ona e drejtorisë së bujqësisë, tashmë kanë kaluar te agjencioni pyjor i Kosovës dhe ata janë përgjegjës për ruajtjen, menaxhimin dhe shfrytëzimin e resurseve pyjore që kanë mbrana territorit të komunës së Ferizajt. Domethënë, komuna e Ferizajt si institucion nuk ka asnjë kompetencë prej tani e tutje në mbrojtje të pyjeve dhe as në menaxhim të pyjeve.